Video në vazhdim është uploaduar në internetin më të shpejtë të botë, Telco Fiber Internet. Ku jeni shok? Kosova Gaming TV. Unë jam Shuki, sot jena të lojt Uncharted Lost of Legacy. Edhe epizoda është e fundit. Ju falemendroj njerë kredve që i kini përcjell komplet serialin prej fillimit deri në fund. Uncharted 100, 200, 300, 400 e kini pos. Prej majt dikun ja kina fillu. Prej ditës por Amazonit. Gote me alla su por Amazon. Se unë i kumë gjizu këto shumë maherat. Si jeni të këshyri ju. Sot është 16 prill. E na pi qëtuj ja kina fillu, qëtu ja kina gjitë fundin. Me 16 prill i kum kryket lojat. Of, dikur ma pak se një muj më ka dosht kita to me ingjizu. Uncharted 1, 2, 3, 4 edhe Last of Us 1. Se ka pos me dole Last of Us 2, po s'ka dole. Ok, fajm deri t'ju falemendroj edhe njerë që... Ka dole, më sub shpecip. T'ju falemendroj që i kini përcjell komplet teme ke serialin prej fillimit. Prej Uncharted 1, prej Uncharted 2, 3, 4 edhe Last of Legacy. Faleminderit për çdo mbështetje, për çdo përkrahje, edhe bëreni like, edhe këqyrin episodin e fundin me gjithë mu bashkë qëtu. Ok, du të me njek trenin, me jupë në tren, mos me lonë trenin me shku në qytet, se ka me kërsit qytetit. Po menoj ka me e kohat nuklear kën mrena, që ka me bo qytetin bërbat, që fëse shkon në qytet. Ok. Ka dole. Na këputën kjerin. Ok, jenë të ashtë shumë afer. Maj të ashtë. Unë e po vetëm po vëzitësha. Së po gjushëja si këta me armë. Ka dalë e shukit që të cohë njerë. Oh shit bro, ku më haru, se poshtë që i du të poshtë. Ku më haru. Si jam nëjë të menën të poshtë. Opo, po, po, nalë njerë. Ok. Shumë të mikë treni edhe tash mundet me dalë mission file-et si së... S'po fokusona në lojt, po dishka jënë të mendu. Ok, që ko është treni. Ok, hajde Sam. Ok, du të mu afru. Sam, a kemi këcyti. Hajde. Hajde ladies. Auto ardhaj. Uaj, meti atje. Ok. Pa që fat ti atje. Le, tash këto tash përfokusohë ma shumë në loj. Ok, nice. Nelt. O, është tre një gotë. Ka dole. Ok, knena, s'pas ka knena. Nice, ha? Jo. Aha, nice, qështu. Let's knena. Hajde ka kjo pjesa knena. Po du të kështu të maqet pak me lujt. Po, mire pota be. Hajde lujt që qek e në shyret. Okej. Nice, që t'je nëllë, da? Jo. Ka dole, aha, që e poshtë. Ka dole, shuki. Ta shë apo këthejna për para a për mas? Për para more dhut. Nice, hypë qëtu. Hypë be qëtu, hypë qëtu nëllë. Hypë nëllë. Ok, kemi shok sa të dusha. Ta frona sa ma shumë muj. Me pas kem gold që të armëna. Qka ku më qil. Ishala o të e krya jo punën vet atje. Ok. Ku me pos pluma për krejt. Ok.
Da, e scompiu, bă! Rest, rest, și tu? Să ce atunci șuc idei să s-o afru. Ce că ca gol de, ce că pom duot. Gol tăr, shumë mă mă shpejt po mitër to ku ndështor. Hajde lui ci çek, e bon shudet. E ka dhe kret. Gabi. A kina e lem pir jo. Trus bë thanë çati. Inshallah semi anena e krym punën shka na duhet neve. Ok. Mbroj pluma që ki shpejt që tu. U, edhe sa kina more. Jo, jo. Ju ka teka pik që, shumë jim puna njek. Ju ka teka pik që. Ka jim ka këtë ndrështar. Sa treni gati. E ta është që shkina me abo këtu. Jo, deka. Shumë pali dhe deka. U duft me gjithë rrugën. Ka dale, qeco. Jo, isha la shumë lërë. Jo, qetu. Nice. Ok. Ok. A bu, thush që atje që du të me kësua? Jo. Thash pës du të kamion me kësua. Për ju e gare pak. Hajde përpush. Se qëtu? Vraj plumat. Përshëndetje zotëri. Jepi mor gaz. Aaaa, se myti e. Pa jo mra pak ishe kam më mnimu. Pak me ile ma bonën. Qfar. Ok. E së më mnimu. I like your thinking. Let's go. Hits. Oho, gaz. Ta shapet me jeep. Mir kesh por e me ato. Shpejt, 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 shpejt. Hits. Që kjo ma pali dhe shukit. Ok. Sa veta e nej. Dalu një pak be. Mrajt e shka me bo. Jo në rrug, jo në rrug, jo në rrug, rrug, jo. Shpejt, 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 shpejt. Hajt, rreth, hajt, hajt, njëtë, hajt. Ma shpejt, ec, ma shpejt, ec, ma shpejt, ec, ma shpejt. Ribe edhe pak të qëtë. Wow. Nice. Ok. Qëtu sen së mbojna. Kame na qa që helikopteri, ja. E, smytët kur. Ec, ec, ec. Kce qat? Po kce qat je? Ik të tje. Ec tash. Ec ma shpejt, ec ma shpejt. Ec ma shpejt, ec ma shpejt, ec ma shpejt. E ka kop kjo. Turshita e në vërruk. Ajde moj ma shpejt. O, ku afroju me boni shka të qaj e be. Ec ma shpejt, ec ma shpejt, ec ma shpejt, ec ma shpejt. Mirë, është të tu në lypë që e zotë një anin, a? Ka dole? Ty për njësh. Ok. E tash? E u pëm lëjën, a?
Aha. Kurqe e zotnia që përna po që nga koncept. As për vjerë mora. O, që ato e këma bre. Nice. Ponëm dishka si doma. Ok. Piesën e po trenit e pas këm hek. Ta shta kam jetë piesa dyta. Nice. Hec. Vazhdo knena. Lije mor tash. Sa treni gati. Making it all the sweeter when we bollocks it all up. Shpejt, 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 shpejt. I think we're almost there. Okay, po mdo këtë qemi aty. 3, 4, tash. Hajde, shpejt, shpejt. Boj. Ina men, shuj se miro. It's way bigger in person. Këtëllë, që të zovë tash. Një mom tash. Që kjo që ce kotër shi, po mdo këtë nuklear ka që përdej mërë me shi. Ok, është shumë zara. Ok, plan B. Do të me shku tash dhejtë e engjini atje. Bek në shta. Erdha be prit. Esti. Esti mas me. Aha. Uf, shpejt du të... Mja ga dalcu shpejtina. Ec. Tash kur t'na del nekush, 3-4 tash. Oshte mshelt. Oki. Moju. Nice, tash pi dritarës, a? Ok. Për para trenit, për para trenit, për para trenit. Come on! Aha. Hec. Hajde. Alla, pshelt është. Do t'me pas në erë këdallje. Qire? Uf, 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 uf. Alla, këta gjalla. Hajde. Madhe ata shuki piktujt. Njerë zërën e skobë me ju kur gjopë puna. Skobë që atë shumë kohë me juve më mbarë. Deka. U duft me përci edhe rrugën. Ketë qisë po nga kalzon ka duft me shku rruga po menoj. You boys just can't leave well enough alone. Të angër buzëm për nervozës. Ka dole be. Në shku dej taj taveri atje, ha? Mas ujt për shkoj, shko sigur të sigur të. Hej Sam! Ku je? Seb, shakjor, qëtu alla ile? Okej. Du të bendoll trenin. Mos me shku ka ajo rruga. Që me shkau të bo. Til për qëtu, qëpej, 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 vrapo, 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 vrapo. Sam! Sam, erdha. Where's Nadine? Back on the train. We have to flip the switch. Ec ma shpejt, ec ma shpejt, ta ndrojmë rrugën. Po. Ecëm. Hey jackasses, can you give us a minute? Që me shkatë më? Okej, hajde, pas të rrimë. Push! Push, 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 push.
Vaš pejtec. Bro. E kam pi rrugës. Ajo, Delta ti e të luftu, alo. Okej. Ka dole. Hec ma shpejt, ku? Alja këta. Hajde, une, pot... Pot arru i shpinën, ti shko. Ta është që shku me shku këne nga kamali, ja? Hecë shuk i shpejt, këthe jo be këne nga... Këthe jo me ruqne, a i gojnë po bëjshë. Treni, ta shë kina me bo. Pe njekje rrugën une, shko, sigo. Apo këse që tu të treni? Nice. Uf. Ka lëndu. Qu. Qu, bol. Uf. Ura e thyne. Hec. Hyp qëtu. Gjallë kjo ala s'ka deka. Uf, të dy e da ka zonë. Të dy e ti ka zonë po bëne. Kuku. I've always considered myself a patient man. But you two are such a breed of mongrel. Tash nështë në kombinim kina me mëtë. Okej. Show me how it's done. Oh, po dika kjo mërë, ja. Dammit! Take him out! Qëshpe rejna, ha? Tash e kina qartë. Okej, një të riziku. A city of peasants. Okay. Christ, you're insufferable. The blood of the old kings runs through my veins. Kadale. My people shall rise again. Ju në të reziku jetën tha për qytetin e që kërkush. You never should have left. Shut up! Take him out! Mirësht, që shtu të ku për e prekjim të dyat, shumë energji për i ekjim. Okej. Nice. Smurësh me dy. Që kjo është... Hec. The bomb! I'll just buy another. Hec, pe. Burn your city, thief. Your people will beg me to save them. Chu. Let's finish this. Hec ta kryp qëto. Okej. Ka dole tash? Qëco? I'll break you. Oho. Ka dole, quki. Vetëm pak. Vermin. Keqo të palu që shtu. Po pëze. I'll make you suffer. Hec qëtash. Don't fight. One should know when they're coming. Ma myti shoqa. O, gjallë ku ka. Your time ends now. Uf. Ka po për dikun. Hec. A, këto më hekin, ku marru krejt. Du të shpet me ragu. Oke. Uf. Që të zotë tash? Tash ma posht, ku... Ka dole shuki, që të zotë. 3, kocër tash.
Daš. Ke trene ne čmam to ma. Špet, špet, ju bi špet tu. Boom. Beth, hai o bo. And I eliminu neva. I will die a thousand. Ai da saf. Oh shit. Friendly reminder, the bridge. Oh, kinaru play. Urasa. Cele nicoane ele, ele luftane. Svush ku dar dy e, svush. Edhe bashk leq ati tja e bomba. Ok. My cleansing would have been beautiful. Why didn't you just die? U, qma futi e. Syt mi qeli. Dum, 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 dum. Nice. E qajta ma. S'kish ka be bomo. Na këto e kemi kry punën. Ciao. U kry shokloja. It's like you said. Progress. Demand sacrifice. Hajde, Fraser. Shka kina kuptun këtë loj dhe me ke... Këj ka ndosht me... Me prish një qytet. Edhe s'ka mujt. Oshtë të mpytje që nuk e kalon këto dyjat. Që tash? Që kjo këtë loj e ukon? 700 epizoda i kina po? A kjo ukon fundi lojes. Rosh. Oh shit, tash që kam ukon pak problem. Se kom first person, po e kom analog. Okej, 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 okej. Këtë tash. Nice, vazhdoj. E, cë, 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 cë. Kapu të une. Shuj se u kap. Uff. Shtu më dyqysh. Po se pëthoj që kanë me bo najt. Ma ju mirë. Uhuhu. Okej. Hala gjalla. Hajde ec. My god. Ec. That's what they all say. Hell semi. Po e ki face coming, ta bojmë në thumbnail që tu ka fundi. Hajde ec ec ec. The hell did you guys get out of that? Yeah, I'm still figuring that out myself. Ooh, shkaj kimi. And Asav? Hmm, Asav, ka shku papa. Kjo ushtria ty post për levrat. Ok, shok. Që kjo ke fundi lojës që për shohune. Qyre tha këtë ven. Ka do shton këtë qytet me prishqyre. Wow. Off. Yep. We just did a thing. We did. So, what's next? Take back Shoreline. Conquer the weapons trade. I'm done with Shoreline. Nice. Let's get off on there. Really? If anything, I was thinking I might give this treasure hunting racket another go. Çka ka kon kjet loja? Ka ka kon diçka historia interesante. Fillimi ka ka kon qet, mas dhe këtena vazhdimi, gjungull atje. Right. And where's the tusk? You got... Okay. Oh my god. I hope to skip. I'm just joking. Um lyta e gara me ju. Oh, i shkoj cigare poshtë. Jesus. My last cigarette.
Man, that's hits. Bro. Shoe forta. Well, surely the Ministry of Culture will give us a generous... Shoe fort po kryet loja. Kjetë ju kalëgje pak face coming. Right? Partner? Ok, partner. Elbow. Oba! You guys are hilarious. Shumë fundi fort, kështu të pomenoj me dialog. Oh my god, edhe këtë gëzu. Ok. Oh my god, you're serious? Na le zonën e lojës. U kry lojë e shok, prej lo këto mrapa. Mu kry teksti edhe ta përfundojmë videon. Faleminderit që keni për cilët lojën për fillimit dhe në fund. Faleminderit që keni bështet me like a me sene. Dhe shihemi njemi na... Oh, qite fiskove në shuk. Shihemi njemi me na iloj tjetër. Po pritë Days Gone, God of War, mu kry Spider-Man, Shakala, Last of Us 2. Po menoj në kod teme. Ju atere vetëm keni mi post video të i këshyr. 16 pril u kry loja. Qështut. Mos t'ju teshi ma shumë, në t'kryet teksti edhe na po e përfundojmë videon. Ju dua shumë, po që kini, bye bye. Këta e në tongër që ja ka premtu pizzën. Që sebi të i kalzu që i shukon. Prit ti qës dhe gjusët. Ok. Që a muzik e fort. Shumë muzika fort, ha? Ja ka premtu pizzën, po e ka në hongër pizzën. Bro, që kjo po më pëlqen, premtimi mos me haru.
Video në vazhdim është upload-uar për internetin më të shpejtë në botë. Telkom Fiber Internet.